figura emblematike e rezistencës kombëtare shqiptare, Mullaj Idris Gjilani, ishte ndër të parët që ju kundërvu asaj që shqiptarët e përjetuan si pushtim i tretë i Kosovës nga Beogradi. Mullaj Idrisi pra ishte i pari i cili ju kundërvu brigadave partizane, cilat në atë kohë ishin brigada qitnike, është brigada Moravska, e cila kryesisht ishte mobilizuar për qitnikëve cilët mas maravjeshës Titus Shubashiq i vun e sipshë partizan dhe erdhen në misjan në Kosovë, faktikisht që ta zëbrazin Kosovën nga shqiptarët. Pra, këtu, Mullaj Idrisi luti rolin jo vetëm të një luftetari, por dhe të prisit ideor. Në kohën kur Kosova faktikisht filloi pasifikimi saj nga njësit partizane, a i mori përsipër rolin e mbrojtësit, dhe gjithësësi se a i kishte shpresën se do të bëhet dhe zbarkimi anglo-amerikan këto dhe a i të ishte si piknisje e kthimit të botës shqiptare ka perëndimi. Natyrisht se zbarkimi anglo-amerikan nuk ndodhi, por Mullaj Idrisin ki nuk e nali që fillimisht me 2000 e sa pasus të filloj rezistencën kundër njësive qitnike partizane, nga Karadaku, pastaj në Gjilan, dhe e lëvizje vazhdoj diku nga mesi në ndorit dhe tore të tje, edhe në Ferizaj, dhe mund të thuhet bastë të anave historike se këtë lëvizje, Mullaj Idrisi, afroj rrët vete gjitha forcat patriotike, gjitha të njësit që këshin vjetë shkëputu në të balet kontarët legalitetit, por në përzës i frontin patriotik, dhe i mobilizoj luftë. Në këtë luftë që ishta luftë që të mbrojtë Kosova nga okupimi qetniko-partizan. Dhe beteja tjetër, po ashtu shumë e rëndësishme, cilin historia ja atribuën punës madhe Mullaj Idrisit është edhe e Ferizajt, por edhe ato që të ndodhe ma tutje në pranverën e vitit 1945, ndërnicë televizijat cilin do të drejtoj Shaban Pulluzha, nuk do të shimë të mundurra pa atë që filloj Mullaj Idrisit. Do të thotë nga këndështrimi historik, vendimtaria Mullaj Idrisit, edhe pse e shkurt në planin ushtarak-luftarak, është themel i rezistencës antifashiste dhe antikomuniste dhe antiqetnike që shqiptarët i bën nga viti 44 dhe 45.